Përshëndetje, kjo është intervista 60, jo po... 120 sekonda për Pribo. Fidana, e përmirësun komunikacion? Po, përmirësun jëmë konvis. Rita, po vëzit më regula? E kom shoferin që më kam su keqë, kështu që nuk vëzis shumë më regula. Kur që arëgjoj ma shumë pare këtë vit? Nuk e na posë. Ko me arëgjoj pare? Në që arëgjove ma shumë të ti? Në grim, në frizura, në fustana. Për cilën arsye po bëhet ma nervoz Rita? Për Vanesa. Për cilën arsye po ti prish Fidani nervat rit? Vonohet shumë Fidani. Sa e vazhdo me shumë. Fjala më e shpesh që e thot Rita? Zemër i thëm. Mos shumë ti. Shorja më e shpesh që e përdor Fidani. Pip, pip. Nëse tu kishin transferu $100,000 gabim, qysh i kisha harxhu Fidani? Ose e kisha kthyer ose... Kire. Pa dhe i kisha ndimu dikujt. Rit, nëse i thu Fidanit me të bje diqka, aja që lë numrin pa i tregu? Po, po, gjithmo. Çka urren që të thot Rita? Zakonisht kur bëhet nervoz nuk folë, unë kam qef me hekat. Po. Unë s'foli heq, vetëm rri. Dhurata ma e keqe që ke marrë për Ritës? S'ko marrë dhurata keqe për Ritës asë njerë. Dhurata që s'ja ka qëllu Fidani? Nuk ka dhurata që s'ja ka qëllu Fidani. Nëse i kishe pas 24 orë jetë, sa i kishe shpenzu me Ritën? 24. 24 orëshin tënd, për pas me Fidanin, kujt ja kishe dediku? Familjes normalisht, familjes teme dhe të Fidanit. Fidan, cili gjest e bën gjelozë Ritën? Unë mundu na murujt. Përveç që mundu na murujt, jam edhe vetë tip që jam pak më i mbyllt, nuk është që bëj diçka që pengon Ritës. E vërtetë është. E vërtetë është. A e njëjë ishte dashur të Fidanit përpara teje? Jo, as nuk kam çepi një. Okej. Okay. Qysh njihesh ku shkruajnë portalet për Ritën? Mirë, mirë, na jena një. Kena rrit bashkë, kena mri këtu ku jena bashkë, kështu që në një namirë shumë. Kanë për shka me shkrua, po të. Për shka i këtho një jotë të fundën herë Fidanit rrit? Ka, në i moment që të këmë. Po, kja një rast. Më dhe? Gjatë dasmës. Apo delta shti pak 5 minuta është ashtë jo. Fidana, e di fanë se kujtë për i të famshme dhe ka qenë Rita si e vogël? Beyoncé-n e kom për cilë. Cila e famshme shqiptare i duket Fidanit e bukur për steje? Nuk më ka të regu, nuk më ka të regu dhe s'kësha pas dhe shime më të regu. Po edhe s'kom, është një famshme për mu që e kërë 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 Po më thë t'i martojmë herë këta sezones mas nëjna, përso që po më do këtë mas sezones. Kush t'i kërësor që Fidani duhet me respektuose me pas prasysh, kur dhe që dasma vjen? Sështë kusht, po e kam një dëshirë që mës me e bo dasmen e madhe. Po nuk besoj që më realizohet kjo dëshirë. A kemi e realizu Fidani? Problem. Kur t'a kanë lëmë fajnë për diçka nana e Rita dyat bashkë për të fundën herë? Mua! Kur bohën këto dyja bashkë, dhe më thëmë, Beti 15 i më konën s'ko shansë me jëndru. Në qka është Fidani ndryshe prej qyshe me ndojnë ana? Nuk është bashkë i qetë qyshë do këtë. Vendi ma romantik ku keni kalu një natë bashkë. Shumë vende këna posë me të kalzu drejtë. Shumë pasë. Zakore, jem me tipa që si ta kem pak kohët lire shvizojmë, dalim dikun largë, shëtitëm. Dhe më thonë shpenzimet më të mbaja i kemi shtëm. Nuk ju kena ngutë shumë në këtë intervjist. Mirë u konë, mirë. Faleminderit shumë për te. Faleminderit e për knasësi si gjithmonë. Faleminderit për priveze, për juve.